Më pak se 12 minuta ju deshën socialisteve për të kaluar 30 milion euro në Arken Alp Control për të përballuar shpenzimet në një vit, pasi qeveria humbi betejën me biznesmenin italian Francesco Beghetti, të cilit i detyrohet një dëm prej 108 milion euro plus shpenzimet e procesit në gjykatën e arbitrazhit që kapin vlerën e 154.000 eurove. 73 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, akti miratohet. Nëpërmjet një akti normativ për disa ndryshime në buxhetin e vitit 2023, kryeministri Edi Rama dhe deputetët socialist ngritën kartonat jeshil dhe pa debat kaluan 8 milion euro nga fondi dedikuar për ishpronarët për të ndihmuar Alp Control. Ky institucion ndodhet në vështirësi pasi një gjykat belge konfiskoi llogarinë e Shqipërisë në Euro Control. Ndërkohë, në kryetari e Komisionit të Ligjeve, Dhurata Çupi, tha se deri në fund të vitit 2023, institucioneve shqiptare janë bllokuar 100 milion euro për llogaritë të biznesmenit italian Francesco Beghetti, i cili fitoi gjyqin ndaj Shqipërisë. Çupi akuzoi majorancën se i mohon opozitës komisionet hetimore për të mos i dhënë zë këtyre rasteve. Në vitin 2022, Beghetti ka bllokuar rreth 60 milion euro tek Alp Control. Në vitin 2023, janë bërë rreth 100 milion euro. Dhe pikërisht duke që qeveria po ja kalon këto pra fonde të bllokuara nga Alp Controlli, po ja kalon buxheti i shtetit. E kemi kërkuar komisionin hetimor për çështjen Beghetti dhe është refuzuar nga qeveria. Dhe e njëjtë si kjo, pasi faktet tregojnë pra që opozita ka pasur drejt, janë komisionet hetimore që kërkojmë tashmë. Më herët, kryeministri Edi Rama është zotuar se qeveria nuk do të paguaj asnjë qindarg për biznesmenin Beghetti, teksa ka paralajmëruar edhe dalin nga gjykata ndërkombëtare e arbitrazhit.